Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Profeti Ali sallallahu alajhi wasallam na ka treguar neve se si mund të ruash dhe të largosh shejtanin prej vetes, po gjithashtu dhe prej atij vendi ku ti jeton. Kam përmendur tre gjëra dietarët, janë përmendur këtë mbrojtje e muslimanit. E para është ti kërkosh mbrojtje Allahut prej shejtanit mallkuar. Kjo është e para. E dyta është ezani. E treta është leximi i Kur'anit dhe i përmendjes Allahut. Ne të qëndrojmë pak këto, duke marrë një nga një. E para është i kërkosh ndihmë Allahut xhelel xhelalu prej shejtanit mallkuar, sepse kjo e para ka ardhur, është transmetuar në hadithin e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam, po gjithashtu ka ardhur edhe në Kur'an, para se të vinë hadithin e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam. Prandaj Zoti në ajetin kuranor thotë, kur ti i thot Allahu xhelel xhelalu profetit Ali sallallahu alajhi wasallam, dhe kur ti të lexosh Kur'an, atëherë kërkoj ndihmë Allahut për shejtanin e mallkuar. Pra, fa'idha qara'ta al-Qur'an fastarid billahi minash shaitanir rajim. Kërkoj mbrojtje Allahut për shejtanin e mallkuar kur ti lexon Kur'an. Sepse ti kur je duke lexuar Kur'an, ai nuk do të le të qetë. Nuk do që ti jesh i vëmendshëm. Nuk do që ti ta përmendësh dhe ta lexosh librin dhe fjalën e Zotit, sepse me fjalën e Zotit njeriu çfarë fiton? Fiton rahmetin e Zotit, fiton dashurinë e tij. Flet me Allahun xhelel xhelalu, nuk e do shejtani që ti të flasësh me Zotin, sepse vetë ai është i mallkuar, vetë ai nuk flet me Zotin, vetë ai ka krijuar midis ti dhe Zotit xhelel xhelalu një hendek që ai është përgjithmonë në zjarrin e xhehenemit dhe nuk dëshiron as krijesës ta krijesës Zotit që ai ta lexojë. Dhe thot Zoti, kur ti të lexosh Kur'an, kërkoj ndihmë Allahut xhelel xhelalu. Dhe duke qenë dhe duke i kërkuar ndihmë ti mbrohesh prej kujt? Prej shejtanit mallkuar. Po gjithashtu profeti Ali sallallahu alaihi wasallam na tregon edhe në një hadith ku e transmeton Ebi Darda radhiyallahu anhu thot: një ditë ishin duke u fal namaz dhe profeti Ali sallallahu alaihi wasallam gjatë namazit ngjum një fjalë kur ai tha a'udhu billahi mink, i kërkoi mbrojtje Allahut prej teje. Ose me i transmetim profeti Ali sallallahu alaihi wasallam thot: el'anuka bila'natillah, të mallkoj me atë që të ka mallku ty Zoti. Thotë dhe pam që profeti Ali sallallahu alajhi wasallam bëri disa lëvizje me dorën e tij. E rëndësishme, pasi mbaroi namazi, neve ju drejtuam profetit Ali sallallahu alajhi wasallam dhe i thamë o i dërguar i Allahut, dëgjum disa fjalë me një hadith. Pa profeti Ali sallallahu alajhi wasallam po gjatë namazit një prej shejtanëve me transmetim një nga llojet e tyre iblis dëshironte tentoi që të më prishte namazin dhe unë i kërkova mbrojtje Allahut xhelel xhelaluhu prej shejtanit mallkuar. Apo siç vjen, e mallkova me atë që Allahu xhelel xhelalu e ka mallkuar. Me transmetim thot e kapa prej fytit saqë ndjeva jargat e tij që po mbishin në dorën time. Po më kujtu lutja e Sulejmanit, vllai tim, profeti Sulejman, i cili i kishte bërë lutje Zotit që o Zot, m'jepi pushtet që se ka pas njëri para me dhe as nuk do ta ketë njëri pas me. Sepse Sulejmani i dominonte gjithë shejtanët dhe ai urdhëronte ata. Dhe ata punoshin për Sulejmanin. Dhe pastaj kur profeti Ali sallallahu alajhi wasallam e kujtoi, thotë elash, se po mos ishte lutja e Sulejmanit, unë do ta kisha marrë këtë shejtan, do ta kisha lidhë në një nga kollonat e xhamisë të Medinës, që edhe fëmijët talleshin me të. Pra e rëndësishme që do thotë se shejtani mundohet dhe tenton që ta dëmtoj njeriu besimtarin në mënyrë të veçantë, njeriu në përgjithësi, po besimtarin në mënyrë të veçantë, qoftë ky edhe në vendet që konsiderohen vendet që njeriu i konsideron vendet më të afërta midis tij dhe Zotit xhelel xhelalu, që është namazi. Vendet më të bukura që i ka, ai nuk dëshiron që ai të jetë i rehatshëm në këto vende, sepse kur njeriu falet, do thotë që ka bërë një detyrë për detyrave të Zotit. Do thot se po afrohet ke Allahu xhelel xhelalu, do thot se ai po fiton rahmetin dhe mëshirën e Zotit, do thot se ai nëse lutet Zotit do t'i përgjigjet, ai nuk e dëshiron këtë gjë. Dhe çfarë bën? Tenton që t'i aprishi namazin, ta çpërqendrojë, mos jetë i vëmendshëm në namazin e tij. Dhe në këtë rast profeti Ali sallallahu alajhi wasallam na tregon ne duke thënë se në këtë moment besimtari çfarë bën? I kërkon mbrojtje Allahu xhelel xhelaluhu prej shejtanit mallkuar. Duke i kërkuar mbrojtje Allahu xhelel xhelalu prej shejtanit mallkuar, do thotë se ti e dorëzon veten tënde.
ke krijuesi i gjithësisë, ai i cili krijoi ty dhe shejtanin bashkë. Ti e dorëzon veten tënde tek Allahu xhelel xhelalu që të ruaj dhe të mbroj dhe të strehoj ty për që mos të dëmtoj apo mos të bëj keq iblisi ose shejtani. Dhe thënë dietara si mos të bëj keq. Që do thotë, nëse ai ka ndonjë kurth për ty, Allahu xhelel xhelalu të ruaj. Ose thjesht qenia e tij, prezenca e tij tek njeriu është e keqe. Dhe ti kërkon Zoti Xheli Xhelalu qoftë prej veprave ti, prej kurtheve ti, po edhe ekzistenca e ti pranë teje, Zoti Xheli Xhelalu e lut Allahun që ai të ruaj ty prej shejtanit, qoftë prej qenies ti, qoftë edhe prej kurtheve apo veprave që ai mund t'i bëj njeriu. Kjo është e para që ne thamë, do thotë që ti kërkosh mbrojtje Allahu Xheli Xhelalu prej shejtanit mallkuar, do thotë se ti ruhesh vetë. Pra e ruan veten tënde ose e ruan atë vend ku ti ndodhesh prej shejtanit mallkuar që ai mos jetë prezant aty. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.